Në një nga këto fshatrat e Korçës, shkon një gazetar nga këta që merret me, po themi Elnisa Agolli. Që shkon edhe O Elnisa. Shkon Elnisa Elnisa. për të bërë një reportazh për jetën në fshatra dhe shkon te një nga fshatrat e Korçës Mos atje. më thuaj që është ajo që po mendoj se ajo është Perlin, nëse është ajo është Perlin. Nëse është ajo do ta them. Shkon tani atje dhe thotë kemi ardhur këtu për të eksploruar jetën e këtij fshatje. Jemi në një port, është një port atje dhe ishte një xhaj ulur aty te veranda kështu. I thotë atij xhajs. Përshëndetje zotri, si je? I thotë, mund të të bëjmë një intervistë, i thotë se kemi ardhur nga televizioni Top Channel, duam të bëjmë. Po patjetër më i thotë ai, se jo. Hajde, futu brenda i tha. Urdhro, u fut kjo. Si jetoni juve këtu në fshat? I thotë, me çfarë shtyni ditën ju këtu në fshat? Po hiç me çfarë të bëjmë, ja, prashisim, vadisim, pastaj hyp në verandë, zbrit në veranda, hyp në verandë, zbrit në veranda. Çfarë të bëjmë në fshat? E sapi çfarë të bëjmë. Interesante, thotë, po mirë fundjavat për shkakun si, po çfarë fundjavë, ku kemi ne fundjavë, ne të mësoj 3 ditë të javës, prashisim, vadisim, pastaj hip në verandë, zbrit në veranda, hip në verandë, zbrit në veranda, çfarë të bëjmë këto punë. Më pëlqeni thotë, me kë jetoni me bashkëshortën? Po, brenda është, thotë. A do ta frasash pak dhe atë, tha që ti bëjmë asaj një intervistë. Po me, i thotë patjetër po. Veranda, hajde me ca. Se të kërkojmë për intervistë. Igor i poshtë.